Lëvizjet e grave për barazi dhe drejtësi sollën ndryshime të rënjësishme në mirëqenien e gruas në mbar botën. Gratë sot gëzojnë të drejtën e votës, shkollimit dhe punësimit, por gruaja vazhdon të jetë pa përfaqësuar në proceset politike. Europianët besojnë se postet vendimarse në Europë dominohen nga burrat, megjithëse gratë kanë aftësitë e duhura për të përfshirë në poste me rëndësi të lartë. E njëjta situatë paraqitet edhe në Shqipëri, ku sipas një studimi të Institutit Shqiptar për Inovacion Social, 85% e të anketuarve mendojnë se femrat janë pak të përfaqësuara në pozicione drejtuese dhe vendimarrëse, ndërsa 57% shprehen se dëshirojnë më shumë gra të përfaqësuara në poste drejtuese në nivel qendror dhe lokal. Ata besojnë se rritja e numrit të grave dhe vajzave politikane do të ketë ndikim pozitiv në politikë dhe në zgjidhjen e problemeve të lidhura me gratë dhe komunitetin. Një mënyrë për të rritur pjesëmarrjen e gruas në politikë është edhe zbatimi i kuotave të barazisë gjinore brenda strukturave të partive politike. Pritshmëritë drejt kuotës gjinore janë pozitive, pasi kjo fuqizon rolin e grave në vendimarrje, motivon angazhimin e tyre politik, rrit solidaritetin femëror dhe krijon kushte për identifikimin e figurave të reja femërore. Politikani Tritan Shehu nuk e pranon as pak monopolizimin e politikës nga meshkujt. Ai thekson se sot femra është e lirë të shfaqë aftësitë e saj profesionale në çdo fushë të jetës, madje edhe në politikë, duke konkuruar denjësisht me meshkujt. Unë mendoj se në Shqipëri nuk ka barazhe artificiale, ato që janë minimale dhe po minimizohen për herë. Dhe po çikosh ne kemi gratë që shprehin, japin tonin fusha të ndryshme të jetës. Shëndetësi, arsim, letërsi, art, në shkencë, në universitetet tona, edhe në politikë ne kemi gra absolutisht shumë të afta, shumë të zonja, të cilët kanë arritur nivelet nga nivelet më të larta të vendit deri në kryetar të parlamentit shqiptar. Gjithashtu ne kemi edhe një ligj në Shqipëri mjaft të mirë kundër diskriminimit. Kemi ligjet për barazinë gjinore, institucionet barazinë gjinore, të cilat ngrën dhe kanë arritur padyshim suksese në këtë fushë. Po çikosh, për shembull, në universitetet tona shqiptare, ne kemi shumë djem, më shumë vajza se djem. Ne lëm shumë lëndej shumë të rëndësishme, shumë të vështira, impenjative, ne kemi shumë vajza se djem. Përsa i përket kuotës së detyrueshme 50% që partitë kanë për pjesëmarrjen e grave në listat zgjedhore, Shehu mendon se këto kuota janë artificiale, pasi nuk japin zhvillim normal vendit. Përkundrazi, mund të dëmtojnë institucionet duke vendosur në poste drejtuese persona që nuk i kanë aftësitë e duhura për drejtim. Unë nuk jam dakord për disa kuota të vendosura artificialisht dhe arbitrarisht, dhe asi nuk e shpjegon pse duhet 30%, nuk duhet 35%, ose nuk duhet 25%. Pse duhet 50% gra, nuk duhet 60% gra. Pra, asi nuk e shpjegon realisht. Pra, mua më duken se janë kuota arbitrare dhe artificiale të vendosura, të cilat nuk bëjnë, nuk është se japin zhvillim normal një vendi demokratik siç është Shqipëria. Janë të kaluara në kohë për Shqipërinë. Doj se gratë i kanë të gjitha hapësirat, varet nga preferencat e tyre, varet nga vullnetet e tyre, varet mënyra se si impostohen në publik, sepse në qoftë të punojmë me nivele artificiale, ahere krijojmë dhe institucione artificiale, ku ne mund të fusim gra që janë jashtë fushës e tyre, jashtë aspiratës e tyre, jashtë vendit e tyre, jashtë funksionit e tyre, si mund këtë bura në vendet tjera, apo diku tjetër që mund futen jashtë funksionit e tyre. Pra, unë mendoj që ne kemi kaluar ca momente dhe nuk duhet artificialisht të krijojmë përshtypjen se jemi mbrapa dhe të zgjidhim gjërat artificialisht në të mënyrën vetëm sa dëmtojmë dhe krijojmë mekanizma që nuk janë në përputhje realisht me zhvillimin linear të vendit. Por të thuar që në listën e qytetarëve do të vënë një burrë, një grua, një burrë, një grua në mënyrë artificiale, detyrueshme, pa bazuar te aftësitë e personave, e njeriu, te kapacitetet, te ai sa japin, te autoriteti, për mua është jo në përputhje me atë nivellet e një vendi demokratik të zhvilluar si Shqipëria. Organizata Save the Children në raportin Situata e nënave në botë e shën në një tjetër prizëm pjesëmarrjen e gruas në politikë dhe vendimarrje. Në institucionet politike të dominuara nga meshkujt, çështjet që kanë të bëjnë me gratë si dhuna në familje, abuzimi dhe diskriminimi seksual, varfëria apo shumë çështje të tjera lihen të papërfaqësuara. Sipas drejtoreshës Anila Meço, Shqipëria renditet në vendin e 106 në botë për nga pjesëmarrja e grave në qeveri. Aktualisht, gratë mbajnë 20.7% të vendeve në parlamentin shqiptar. Meço i bën thirrje grave politikane që t'i kushtojnë më shumë vëmendje problemeve që prekin nënat dhe fëmijët.
Është një element i rëndësishëm dhe prandaj është futur si një nga indekset që matet, sepse sa më tepër të përfshihen gratë në vendimmarrjen në nivelet më të larta të politikë bërjes, kjo sjell dhe hallet që gratë kanë dhe fëmijët më në vëmendje të vendimmarrësve. Shqipëria ka pas ecuri në vitet e fundit, këtë vit ka 20.7, është përqindja grave në parlament dhe na vën në vendin e 106. Përsëri të krahasuar me 179 vende, dhe ne e shikojmë si një hecuri pozitive këtë, dhe kuptohet që thirrjen ne ja bëjmë të gjithë vendimmarrësve, po aq më tepër këtyre grave të cilat tashmë kanë arritur të jenë pjesë e vendimmarrjes dhe ligjëbërjes, të kenë në konsiderat pikërisht shërbimet të cilat prekin nënat gjatë fazës së barës, mbas në procesin e lindjes, më njëherë mbas lindjes, dhe veçanërisht fëmijët në vitet e para të jetës së tyre. Gratë nuk kanë aftësi profesionale vetëm në art apo kulturë. Aktoria e madhe Margarita Xhepa është e mendimit se gruaja është një zë i fuqishëm edhe në politikë. Sipas saj, gratë punojnë me më shumë ndershmëri dhe përkushtim se sa burrat. Në gjithë rruzullin, jo vetëm tukë ne, po do të thoja botror, një zë i fuqishëm ka qenë dhe është zëri gruas. Zëri gruas që në prerin e saj rriten kuadrot që u dheqin kombet. Gratë po evidentohen, po ju besohet, sepse ato punojnë ndershmërisht me sinqeritet, sepse janë të mençura, kanë fantazi dhe sikursejnë veten. Prandaj sa më shumë gra në hudhëqe. I kam dëgjuar një herë një ambasadore nga vendet arabe, andaj sikur botën ta marrin në dorë gratë, thotë, atëre punët do shkojnë edhe më mirë. Edhe është e vërtetë. O Zot. Edhe tek ne të shohim gra më shumë në parlament edhe në të gjitha postet e drejtuese. Partitë politike duhet të sigurojnë përkrahje financiare dhe mbështetje morale grave për kandidimin dhe fitoren e tyre. Kuotat ngritën numrin e grave në parlament, por jo edhe zërin e tyre. Pra, tani për tani gra deputete nuk janë në parlament për të përfaqësuar gjininë femërore dhe interesat e saj, por janë aty sepse kështu obligohen partitë politike nga ligji për barazinë gjinore. Partive më të mëdha u mungon demokracia brenda partijake, ku gratë nuk janë shumë të përfaqësuara në organet vendimarrëse brenda partive dhe në këtë mënyrë pa fuqi reale në partinë e tyre.